thot pyet si pyetja është kështu Xhuman nuk muj me fal në punë ndërsa kohët tjera të, të namazit i fali në punë nga se më kanë leju të falem kohërat tjera elhamdullah por namazin e gjumaz nuk mundem se jam në punë. si qëndron puna ime a me falë dreka në punë, dhe a kam gjuna që smuj me falë gjuman si të veproj hojgjën dëruar Allahu jush përbleft Filimisht duhet besimtari të dinë rëndësin e namazit të gjumos. Nga Allahu azzë vë ka zbrit ajetën jetën kura kerim që në tharet në ketë namaz. Që thot Allahu azzë vë në kura një kerim Ja e juhel lëdhina amenu i dha dhe lis salati mi jau mil gjumati ila dhikri la wa dheru lbej që thotë Allahu azze o gjelë në këta jetë, o ju që keni besu, nëse thiret e zoni, nëse uftoni për namaz gjumoje, nëzitoni drejt për Allahut dhe leneshit blerje. Gjithashtu Allahu azze o gjelë i lafdronë korani kerim, ata bura që nuk i mahnit shit blerja, pra në këtë haraz dhe puna, ndaj të përmendurit e Allahut e në të veçanti ndaj namazit. Dhe thot për nga meri sallallahu aleyhi sallam, a i që i len tri gjumajet e një pas njëshme, Allahu as dhe do që avulos zemrën e ti, apo në me një transmitim, do t'a aban nga gaflet gjitë. Dhe me një transmitim qëtër, thot për nga meri sallallahu aleyhi sallam, Një ditë prej ditëve me ndova që të autorizoj një njeri që të i prin njerëzve në namaz. Me një transmitim thuet, që të i prin njerëzve namazit me gjemot, ndërsa me një transmitim qëtër që të i prin namazit të gjumos, ndërsa unë të dal nga gjamia dhe të shkoj që atë gjegi shtëpit gjithë atyrëve që nuk prezentojnë në namazin me gjemot, apo me një transmitim namazin e gjumos. Kushe bëri që për nga meri sallallahu alai sallam mus të bën këtë vepër, si që transmiton imam Ahmedin musnedin e ti, thot ajo që nuk e la, për nga meri në që tja gjek shtëpit, atyreve që nuk prezentojnë në namazin me gjemot, apo në namazin e gjumas është grad dhe fëmit, nga se grad dhe fëmit janë të liruar nga ki obligim Prezentimi në namazit me gjemot, apo në namazin e gjumas, është një mirësi e veçantë që Allahu azdo o gjelë kur kja mundson ja ka mundësu të gjithë të mirat ndërsa sa i përkec ati që nuk mund të prezenton apo të fal namazin e gjumos për shkak punës e ti varët qëfar pune dhe qëfar detire krye nëse ashtë rëjtar arsjetot ke njeri që të fal namazin e drejkës edhe pse ma e preferuar është që nëse janë më shumë se një rojet që të ndrojen, që mos të jenë tri gjumoja të një pas njashme, e ki mos të jetë prezent në namazin me gjumo. Gjithashtu, aj që kërkon punë së pari, duhet të i paracet kushtet e ti, një ndër kushtet që të kërkon të falë namazin e gjumosë nga se në atë pun që nuk lejot, që të falet namazi i gjumas, nuk ka hajr në atë pun, përshka se Allah as dhe gjel ngrit nga aj njeri bereqetit. Gjithashtu ata të cilët, janë të angazhuar me pun, mund të falin namazin e gjumas në vendin e punës, nëse janë dy apo tëra persona ka se transmitohet nga Omer ibn Khattabi cili thot, Gjemi'u hajthu ma kuntu, pra fal në gjumon, kudo që të qëndëroni, apo kudo që të gjindeni. Pra njeri nga ata ligjeron, mjafton që ta falemdron Allahun Azze Vajel, dhe disa djetare kanë obligu që të lezon një jet nga Kur'ani Kerimi, dhe të salavat bi pengamerin sallallahu alai sallem dhe t'i i prin namazit të gjumaz. Pra orvatëni, përpichuni, që në dëvend ku gjindeni, që të falni gjumaz. E nëse jeni udhtar, apo punën e keni largë shtëpis, atërë arsi e toni dhe ju lejot, që të falni në vend të gjumaz namazin e drekës, E nëse jeni ma shumë se të besimtar në atë punë, o rëvateni që ta falni namazin e gjumaz, që mos ta humni mirësin e namazit të gjumaz, dhe gjithashtu mos të mërë një piesë në kërcënimet e shumëta që kanë arë nga ana dhe nga goja e pengamerit sallallahu alaihi wasallam. Pra në rrasë se nuk mundi që ta falni gjumon, atër e s'ka dëshim se e falni dreken, deri sa t'ju mundësot që ta falni namazin e gjumos.